Ajo që farë përshjet edhe shqetsuese, edhe të cilën edhe sot kam arritur të asiguroj, ka të bëjt që edhe lirimi i Milan Radojqish, përgjeci të kryërsit apo i cili e mori përgjecim për sulmi me 24 shtator në Bojnsk, i njëti vazhdimisht edhe më herët ka tentuar që përmes disa grupeve të sulmon apo të kryen sulm në pjesën veriore të Kosovës, por që vigjilenca pra dhe policisë dhe zyrtarëve të cilët gjenden në katër komunat veriore, të cilët tashmë edhe kanë në fakt kanë marrë edhe masa më të shumta preventive për të parandaluar këto sulme, kanë marrë një vendim që të rritet edhe numri shtesë i patrullimeve që kanë qenë nga 20 orë, pra kanë shkuar në 48 orë, të cilët pra vazhdimisht janë duke kryer patrullime për gjatë vijës kufitare me disë Kosovës dhe Serbisë, sepse e dim që vija kufitare me Serbinë ka një, nëse mund të jemi ashtu me mira, kilometra të cilat nuk mund të i përballon policia Kosovës gjitha patrullimet, pastaj këto mund të ketë dyshime se mund të vijen sulme edhe nga pjesë të tjera pra të kufirit me Serbinë, se që kemi për shembull pjesën e Kamenicës dhe pjesëve të tjera, dhe këtu ka edhe dilema të shumta se cili është plani i Serbisë për të kryer këtë sulm, por që ajo që mbetet më serioze dhe më policia e Kosovës në të cilën është më e vëmendshme, pra e kemi pjesën veriore të Kosovës, pra në katër komunat veriore, Leposavić, Zubin Potok, Zveçan, sepse atje edhe Serbia është duke punuar shumë kohëve të fundi, duke hapur edhe rrugë alternative në të cilat mund t'i dërgën pra këto grupe për të kryer një sulm të mundshëm ndaj policisë së Kosovës. Dhe shqetësimi i ngritur nga drejtori i policisë ka ardhur pra si pasojë këtyre punimeve të cilat është duke i bërë policia serbe apo strukturat ilegale të Serbisë, duke hapur rrugë ilegale që t'ja mundson pastaj këtyre grupeve që të hynë më lehtë në territorin e Republikës së Kosovës. Po Venart, lutem, nuk e di nëse ke këtë informacion. A janë ata emrat të njohur nga ana e policisë së Kosovës dhe kur themi profesionist më të trajnuar se ata që bën sulmin në Bajnës, çfarë duhet kemi parasysh për të qenë paksa më konkret?